nga Pallati Sporti dhe Ramazaniale në Durrës, ku pritet të nisë takimi mes Teutës dhe Vllaznisë. Java e 12 e kampionatit shumëtar Superliga e meshkujve, faza e 3. Dy skuadra cilat sot takohen në situatë të njëjtë dhe të barabartë, pasi dy skuadrat mbajnë fundin e 43, duke ndarë të njëjtin numër pikësh. Dëmë të uta me dhe Vllaznia, pra me 19 pikë se cilja, me nga 11 fitore, më falim, me nga 8 fitore pas 11 ndeshjeve pra se cilja, ndërkohë që renditja u dhiqet nga Goga Basket, deri tani në 11 javët e parë, 11 fitore, e më tej në vendin e 4 Tirana, në të 5-tin Partizani dhe në të 6-tin Eagles. Le të ndiqim himnin kombëtar. Skuadrat janë parket për minutat e fundit pra të nxemjes dhe gati për të nisur këtë takim. Ku shumë interesant ky çift sepse me shumë mundësi, ky çift do të jetë bashkë edhe në play-off, pra në gjysmën në ekran. Solin e Vllaznisë dhe trajneri Bilali, pra që rritën të fitonin në takimin e parë 3 ditëve me Tiranën në Shkodër me një diferencë të madhe 102-67. Një fitore e cila është pra në ndeshjen e parë në debutim pra trajnerin Bilal. Gati për të nisur, janë ndërkohë dhe fitojnë treshe gjykimit. Gilbert Hoxha është gjyqtari i parë, ndërkohë Edison Gjoni dhe Olti Kasmi janë dy asistentë të tij. Ndërkohë për Vllaznin, formacioni nuk ndryshon nga ndeshja me Tiranë, vetëm një ndryshim do të thoj, sepse është Tarin sot në formacionin e parë pas një dëmtimi në Kavilja, i ka patur probleme të luaj në ndeshjen me Tiranën. Sot është formacioni i parë, ndërkohë është Shestani, është Paslia, është Davis. Pra dhe Lekndre, ndërkohë që për skuadrën e Teutës, pra Pelizier, Dukri, është Strawberry, gjithashtu Gorea dhe Ogden, Ryan Ogden. Pra këto janë dy formacionet e parë, gati për të nisur tash takimi. Ja dhe Xhemi parë, që topi parë pra që është zotëruar pikërisht nga Vllaznia dhe Shestani që marr organizimin. Sot ka Lekndre. Njëherë tani tek Davis. Shkojnë pasin për tek Shestani. Shestani tiri Sonë tek Pastia të poshtë që mbron Dukri, në momentin e fundit me Smajtin gjuhën nuk ka shkuar Dukri, ka marrë fundin e vet, pra i vetmi ndryshim tek Vllaznia sot është Dixon që nuk është në formacionin e parë dhe në vend të tij pra është Tarin. Shon tani Dukri. Ja dhe gjuajtja për dy, nuk ka shnuar. E ka marrë topin Shestani. Tarin. Tarin i cili provon vet, depërtoi, ndërkohë gjyqtari ka përshëndetur për hapa. Për hapa dhe i takon edhe një herë Teutës. Dy aksionet e para ka për Vllaznin, pa mundur do të shënojnë. Nuk e ka marrë tani Strawberry. Strawberry për balë Shestanit. Po që del me njerë Ogden, e mbron Lek Ndrejaj. Kalon edhe njerë të këdukri. Dukri në ziri momentin e fundit me të majtë në gjua sak, ja dhe kosh i parë të utës në të sfidë në të pas dite. Du dhe ishin pra pas vetëm një minute loj. Po që sa i përket mënyrës së rreshtimit, Teuta sot ka zgjedhur të luajë me një formacion të shkurtër me vetëm Dukri në qendër, por ka shënuar Davis, ka shënuar për 3, dhe isha një Vllaznia, 2-3. Topin e ka Strawberry. Shohim Strawberry, shkon tani tek Pelizier. Pelizier pas bllokut të Goreas, futet vetë, gjuan për 2 sak, realizon. Shumë interesant Pelizier, këto ndeshjet e fundit po tregon formë të mirë fizike. Edhe një, Shestani. Dhe po Paslia. Dhe po që e lë topin tek Shestani, ka dhe 10 sekonda nga Gjysul. Shestani, i cili momentin e fundit, aty pason poshtë, Lekndrejaj është me topin dhe gjyqtari ka parë një faull në dëm të Daniel Lekndrejaj. Dhe po që ka 14 sekonda sulmi dhe do të njësë nga vje fundorë, ja të shumë dhe njerë momentin e faullit dhe shpikërisht në kalime sipër le të themi jo në gjuajtë, kështu që gjyqtari ka dhënë pra rivën nga via fundore. Sot ka Tarina aty poshtë, po ku ka faull. Ka faull. Mend që provoi që gjuante Tarin. Pati një kontakt aty, është ky faull i parë për Tarin, një lojtar që patjetër e rrit shumë cilësinë e Vllaznisë edhe të kampionatit tonë. Lojtar që ka luajtur në nivel të lartë, si Bashkuarët e Amerikës në G League pra.
por edhe në Europë ka një eksperiencë, së fundi ka luajtur në Bulgari, në një kampionat që është I fortë, edhe me disa skuadra që marrin pjesë edhe në Kupa Evropë. Ja, ndërkohë Tarim ka arritur të shënojë, Vllaznia pra në këtë barazim tani 4-4. Ky është fillimi, 2 minuta të parë. Topin e ka Ogden. Ogden përballë Lekdrejë. Momentin e fundit do të pasojë të poshtë për Dukri. Topi shumë poshtë, nuk e zotron dot, topi ka dalë jashtë. Dhe Dukri bën me shenjë Ogden që e donte me sa duket pasin lart, më lart. Gjithmonë duke parë mbrojtësin që ka përballë. Ka tani Lekdrejë. Ja u kalon ai në fund, bën traci dhe pason shpejt tek Davies, hapa. Edhe në ndeshjen me Tiranën 2-3 herë Davis dhe Dixon e kanë padur këtë problem pra të hapave. Gjithmonë amerikanët e kanë këtë problem kur luajnë Europë, pra në nisje të lëvizjes tyre me topin, shpesh kaktojnë hapa. Ndërkohë Dukri ka shluar janë 4 pikë deri tani për Julien Dukri, udhëheq Teuta 6-4. E marr tani Davis. Shon Davis ka përballë Ogden. Ndërkohë që ka marrë Lekndrejë aty poshtë, provon të gjuajë dhe ka faull. Ka faull, më duket Gorea ka shkaktuar të faull. Shohim edhe një herë nga përsëritja proteston pak Gorea. Duke sigur momentin e fundit të mbeti Lekndrejë ashtu në kohën e dytë të kërcimit, le të themi, dhe nuk po gjuante dot. Sidoqoftë, gjuajë lira. Gjuajë një sezon të mirë tek Prishtina, Lekndrejë. Dhe pa dire që kësimi ti ishte shumë pozitiv për Vllaznin. Ja dhe gjuajt e dytë, ndërko që Teuta po bën gati një zëvëndësim tani. Bëhet gati Richardson për tyrë në loj, kjo sepse do t'i përshtatet pak Milatovic lojës të Vllaznin si po luan me 2 shtatjarë të aty në qëndër, që mund fusë Richardson që t'luan me 2 qëndra, po bëne ka Strawberry. Ja dhe gjuajt e ti e shpejt, nuk ka shmuar. Të gjithë do shpejt që të shmangë të blokën, por nuk ka shnuar. Edhe një, Sestani, pasin një, Jakub vjen gjuajt e Tarin, nuk ka shnuar, se i qënë këndësurën e Tarikës, Dukri, një top për para, tani për Ogden, shumë I fort të top, sakt, Ryan Ogden, Arinta zotroj topin, edhe të ishte shumë për para I fort dhe Arinta shnoj, duke quar tani të utë në plus 2, 8, 6, ka dhe një, Lekdrejë. Jakub është Davis, edhe erë tani të këpaslija, ka mundi dy vetë t'i pasojnë kraun tjetër. Ndo është ta ka vënuar pak se që e mendoj për t'a pasuar, ja dhe Strawberry që I vën një dorë të topit Shestani dhe ka një fal zone pra. Fal zone, këpaslija dhe t'i vën një punë më të mirë në moment në fundit për të pasuar në kraun tjetër të zonës, ishin dy lojtarë të lirë, edhe të corner edhe në 25 gradë. Ndërsa këtu është përpjekur Shestani, por ishte aty në limit tek gjysma e fushës, tek vija e mesit fushës. Dhe është fall zone. Kështu I takon Teutës. Richardson është ndryuar ndërkohë Gorea për Teutën. Ja ku është Richardson, ja topi parë I tij. Juan Sakal Richardson duke çuar tani në plus 4 Teutën. Topi na ka Lekndrejë. Ja vjen Fastia. Jo tani tek Davis. Shohim Davis I cili do të luajë me Fastin. Dhe topi do të nisë nga vija anësore. Ja dhe njërë, kjo është momenti. Ka dashme, Lekdrejë. Jaku pasi shkon, dhe pasija me të majtën gjuan, me tabelë sakt në fund, realizon. Shumë e vështirë aty poshtë për të shënuar, ka shumë lojtarë shtatjarë, edhe në mbrojtje tani. 10-8, ka Strawberry. Jaku është Dukri, depërtimi ti zakoshë, në bukur. Shënon Julien Dupri. E ka gënjur totalisht në mbrojtjen kur ka ndruar kraun momentin e fundit. Shumë elegant, pavarësisht gjithë ta qartësi që ka. Ndërko edhe Lekndrejë I sakë realizon për dy. Po duajnë ndosha shumë kujdesur të dyja palë, dy skuadrat. Duajnë loj ndosha shumë presë ndosha periodën e dytë të rritet ritmi shpecia I lojës. Dukri ka shnuar, kërkon Bilali hapa të gjyqtari për rastin e fundit. Nërdo 14-10 u dhejsh të uta. Ka marrë tani Shestani. Jako është edhe një tarim I kiri pas në gjysën bloku që mori kadën e dhejnë Shestani, nërko ka dhe 8 sekundar shumë I Vllaznis. Shestani si li përdojnë vetë, ndalon dhe gjuan për 3.
nuk ka shkuar, nuk ka shkuar. Ka marrë Ogden. Ecën përpara vet I sigurt me driblimin e tij. Provon depërtoi ndërkohë që pason tek Strawberry. Ja në fund Strawberry e nxjerr edhe një herë jashtë zone, por ka edhe pak sekonda tani. Duhet nxitoj. Strawberry futet aty mes dy vetëve, pason tek Pelizier që juan për 3. Nuk ka shnuar. Ka marrë me shpejtësi Davis. Shohin Davis, ikën pak nga kontrolli topi. Po që Vllaznia po bën gati 2-0 time. Davis siri futet në zonë, në fund juan nuk ka shnuar gjyqtari ka parë një faull. Ja të shikojmë. Është me se duket numri 10 thotë gjyqtari, është Pelizier dhe për Pelizier është problem sepse një periudhë e parë ai ka 2 faulla. Kështu që Teuta pra Miladović ndërhyn, do ta ndroj tani, sepse rrezikon pak dhe fut Miranović, ndërkohë që për Vllaznin ulet Shestani dhe Vaslia. Në lojë është Cooper dhe Hundal. Këto janë zëvendësimet nga të dy krahët. Sak gjuhet e parë. Davis thon po komunikon me shokët e tij skuadrës për të ndarë mbrojtjen sepse me këtë ndrim pra ulet Pelizier si tam dhe hyn Miranović dhe me shumë mundësi Davis mbron Ogdenin tani ne ka marrë topin edhe organizimin Ogden top tani tek Strawberry plus 2 të uta 14-12 Richardson futet mbyllë koridori Strawberry I tiri kërkon ndihmë nga Dupri luan një me një por gjithari ka parë një faul Pra një faul në triplim e sipër, një dorë pra mbrojtësit për të vjedhur topin dhe ja dhe njerë këtu kur ka kaluar momentin e fundit ky është fauli dhe kështu nga vija ansore e nis Miranović të nga Strober I cilë gjuhën me një për tre sak sak e shkuar Strober I duke shkuar të një diferenta në plus 5 kam të ka një problem të kri po plus 5, 17-12 ndërkohë Jaku është Dukri sakt realizon 19-12 kishin problem të tabele elektronike por diçka është ok tani 3 minuta në fund të periudhës parë 19-12 u dhëj Teuta do Davis shkon sakt rrecen ai po nuk shënon fund Dukri ka marrë fund tabel ecën përpara pasin tek Strawberry do Strawberry I cili do shfrytëzoj pak Richardsonin kalon më njëherë aty tek Miranović që futet mes dy vetëve pasim fund tek Richardson ka bën një dorë mbrojtje tur ka dalë jashtë I takon edhe njëherë Teutës me 14 sekonda Miljatović kërkon diçka tek gjyqtari ndërkohë që është ndrim Dixon në lojë Tarin ulet ulet Tarin ka patur pra një problem që e ka mbajtur jo pak jashtë një dëmtim kavilje Ndërko, shkoni Ogden, Gjuan, nuk ka shkënuar, në zonë shumë për topit. Dhe në fund, ka fal nga Davis. Shikojmë edhe një nga përsëritja, sepse edhe I proteston edhe stojt vlazin, ja dhe një momenti. Ja dhe një momenti, tu është përplasje. E nuk mund themi që ka qënë totalisht në zotrim të topit Ogden. Shtu që ishte pak e diskutu shumë e me gjithë, jakur, Strawberry, Gjuan për 3, nuk ka shkënuar. Futur Cooper, Cooper kujtojmë ka bërë një ndeshje shumë të mirë me Tiranë, ka shnuar 6-3 piksha. Sot e ka nisur nga Stoli. Mendoj që mund të jetë elementi surprizë tek Vllaznia I futjes së Cooperit pra nga Stoli. Dhe ndërkohë ndrohet edhe Davis dhe lojës Martin, pra ka marrë ajo organizimin tani tek Vllaznia. Ja ku është legendre, shkon sakt deri në fund. Depërton ai. Dhe ulet diferenca në 5 pikë, 19-14. Martin Strawberry mbrohet tani nga Martin Jaku Richardson sëri Strawberry kalon tani tek Dukri në kote njërë tek Ogden Ogden I cili dhe përton Jaku vjen dhe gjuhet ja shpejt e Miranović për tre nuk ka shkuar Martin niset vetë për parë nuk ka shkuar që ta mbështesi dhe kështu nuk nxiton në të rejtë njërë topin pas të klik në drejaj dhe që vjen hundaj për blok kalon shpejt dhe këndrej vetë dhe pas si në nëzjerë bukur tek Dixon hundaj Hezitoj të gjuhën në fund të vëtimi dhe Jaku ka një falë dhe të këtë dy gjuhën dhe tjera. Së duke të falë është kujtëm një Richardson, është falë ti I parë sot, në dalë kishtë mundësin fakt gjuhën edhe për tre. Është në farën, si do qofë, pik të vogla, pik të rëndësishme, ndimojnë Vllaznin.
pasi e ul diferencën tani në 4 pikë. Ja ndërkohë e dyta. Po, shnon 2 nga 2. Shnon 2 nga 2 Hyundai. 19-16. Ka tani Strawberry. Edhe njërë, Ogden, pra ka një protest nga Stori Vlaznis për pikët dhe kanë të drejt. Dhe ja depërtimi i Dukri, arin të shënoj, jo nuk shënon për në fund, po sakë të gjërë e dytë, e entuziasmon pak salën me lëvizjen e ti të pak më pashme, ndërkoj që kërëmi pranë të avrijës zitarist dhe të pikës të dëgjonim Vidalin, trener Vlaznis, ja dhe legëndrej që shënon. Në gjithë për kërkom dhe prapë për pigët, patë një problem vogët dhe këta bilë elektronika dhe pak më pare, patë si dhe qofta një gjithë është sistemuar, 21-18, të uta në avantaj, nga të Vidali që kontrolon edhe pigët në këtë ras, kam përshtypi një shështë thjesht një lapsus, si dhe qofta një minut nga kjo periode parë, këtë gjuhet e lira Strober, do të qëkojmë edhe një më pas atë aksion të Dukri se qëfar ka bërë, pak më parë në lojën e ti shumë interesant, se për vërtet është 7 lartë, edhe masiv, por i ka lëvizjet shumë elegante brëndër në zonë, kur ndronë kraun, kur ndronë duart, dhe është besoj me 6 pikë dhe rëtani. Ndërkoj që ka shnuar Strawberry, pra në gjuhet e të lira, 23-18, me plus 5, këto më endë, në më pak se një minut nga periode parë. Këtër ka Dixon, jatë një Cooper, Cooper i cilin ndalon për 3 gjuhën, të gjithë e ti parë sot për tre. Vërtetarë që vërdet Vlaznia duhet të shpërdoj më shumë. Ndërko Miranovic. Në fund Jaku Gjuan. Sak shënon për 2 ai 25-18. Në të rrëtë që ndoshta ka neglizhuar pak ndeshjen e fundit me Partizanin. Por sot duket e impenjuar maksimalisht. Edhe moralin e kam qarë, dhe mos pas kupës. Shonë tani, Lekëndreje. Ndërko që futët dherë në fund. Jaku vjen gjuhet. Ka marrë dhe një Ogden, nëzitojnë se të ka pak sekonda, Strawberry, topin e ajer, oh, shqitja! E kusht tjetër, Julien Dukri, fantastik me këta halë i jupë, o, që nga ka dhuruar Dukri, fantastik dhe kujtojmë që ndeshje e parë, këti kamenati, pikërisht kamenati i post pandemis, 27 shkut, ka qënë pikërisht këtë qip, të uta Vlaznia, super ndeshje të ajo, ishte debutimi, i Dukri dhe në dhuroj pikërisht këtë emocion. Shohim nëse kamerajon do tjetë në një nga stolet. Gatë për periodën e dytë. 27-18, u dheq pra skuadra e Teutës, një loj spektakulare nga Dukri në fundin e periudës parë, mirë po të shikojmë, loja është i gjatë, ndeshja është i gjatë, shikojmë qëfar në dushon Vlaznia tani. Në këtë fillim periudës e dytë, ka rikthyer Shestani, kujtojmë, ndërko vazhdojnë Cooper, me se duke të shtullur Lekëndrej, është rikthyer Davis, dhe ja dhe këtë depërtim, ka duket që ka një problem mbrojtet pakte në këtë pilim të ndeshjes, Vlaznia ka marrë shumë, 29 pik në këtë 10-11 minutat parë. Kadri, Cooper, Jaku është Tarin, pra që është kyrë në loj, pra si që dhe përmënda është kyrë Tarin në loj, është kyrë Davis në loj, Dixon vazhdojnë tjetë, gjithashtu është Shestani, pra dhe Cooper. Topën e ka Strober, 29-20. Dukri dhe Miranovic elon të kë Strawberry. Miranovic nuk ka pësirë, po ja që e merë përsi për dhe gjuën nuk ka shnuar, pa ndo një skem të veçan të uta në këta aksion, të jeshtë morën përsi për sepse sekondët po mbaronit. E ka marrë tani dhe njërë Shestani, si të qofë Miranovic po gjuën njërë kërsh arsyat pëse Miljatovic po e mban gjatë në stoj Pelizirin. Po, Jakuper atë që përkoja, ja 3 pikë që i parë, këtarë që duhet shfrydzuar më shumë, ka një gjuajt e shumë sakt, edhe ka afruar Vlaznin të një me 6.29-23. Të përne ka Dukri. Po vonë të luaj një me një, ndalon dhe gjuajnë për 2, nuk ka shumuar, ka marrë vetë tomë tabelë, Jakuper të përton dhe ka shumuar, edhe faul të këtë Dukri,
shohim Bilal i cili e ka me lojtarët e tij e ka me lojtarët e tij kamera një kuadron sepse janë ndoshta jo siç ai kërkon pra në mbrojtje janë disi të but ndaj një skuadre që po shënon rregullisht çdo sul. Jaku e ka dhënë gjuhën e lirë tani Dukri që e shënon 32-23. Ka marrë tani Shestani. Ringer Davis. Shkon Tarin si shkon për ta ndihmuar për blok. Davis pason tek Tarin. Tarin i cili po luan 1-1. Momentin e fundit e çon atë recept tek Cooper dhe ja gjithar ka parë diçka të shohim duket ka një faull nga Miranović. Shohim edhe njëherë gjithë episodin. Tarin. Davis. Davis! Është botuar, këtu mërësoni tani. Shpejt, Miranović. Janë ndërkohë, dhe njëherë, Dukri. Gjuan, nuk shënon, topi ka përfunduar jashtë. Ndërkohë, 32-23. Edhe njërë, Tarin. Ndërkohë në fund. Ka një blok që nga Stori Vllaznisë kërkojnë që t'jetë kosh. Ta shikojmë nga përsëritja ndoshta nëse ka kaluar pikën më të lartë të trajektores. Këtë kërkojnë nga Vllaznia për kosh pra. Ja dhe njërë, ja dhe njërë. Pak e vështirë, pak e vështirë. Kam vështirë është në pikën më të lartë. Besoj që është në pikën më të lartë. Nga përsëritja ndoshta në një tjetër kënd. Besoj që është në pikën më të lartë topi. Është për ta kuptuar nëse është në rënje apo jo, por besoj që është në pikën më të lartë. Kështu që ndoshta edhe ky pretendim nga trajneri Vllaznis nuk është pra pa qëllim, sepse topi është pikë në pikën më të lartë. Megjithatë, ja shënuar gjyrat e tjera 32-25. Topi në ajër, nuk ka rritur dot pasoj Strawberry, Jakob Shestani e kalon Miranović, i kërkon në gjitarë Miranovićet që të rrjetë dhe ka hapa. Ka hapa nga Shestani, kishtë një mbrojtje me 2 ndoshë dhe 3 litarë dhe asin nga shokët ti nuk e ndimor për të kaluar mesin e kushës. Pati një përplasje me Miranović, ndërkoj që Vllaznia ka kërkuar pushim. Ndërkoj shikon edhe një momentin, po. Regjia ndoshta nga ka dhenë versionin më të mirë, sepse është dhe pak për kosht të regullë. Ndërkohë jemi në storin e Vllaznis. Për momentin është kjo situatë, në pjesën e dytë do ta sistemojmë edhe këtë detaj për të ndjekur dhe për të dëgjuar dhe trajnerët. Çuditërisht është kërkuar nga Stori Teutës që të largohet kamera poshtë. Megjithatë jemi në periudhën e dytë. Shikojmë tani. Cooper. Ka Shestani. Janë ndërkohë, o, zhytja e Dixon, arin që nëjë bukur, 32-27, këllon dhe njërë të këtë Dukri, Jakush Ogden, jenë gjyët e ti për 3, nuk ka shkuar, në të topin tabele, ka marrë Davis, që ka shkeru vijën jashtë, dhe i takon Teutës, Gorea. Dhirë të Ogden. Ndërko, Jaku shkon. Edhe njërë të Gorea. Sinë në fund, pason të Këperizje. Gjuhon për 3, sakt. Miç Perizje realizon për 3. 35-27 edhe njërë në plus 8 është skuadra e Teutës. Ndërko, Jaku është edhe njërë të poshtë. Nuk ka rritur të shënoj Tarin. Me shpejtësi tashmë. Shohim Ogden, futet vetë. Por në fund ka shuar Strawberry, ka korriguar atë që ka lënë përgjysëm Ogden dhe shumë savi ndërsur. Shkon në plus 10 te Uta. Kemi ndrim tani tek Vllaznia, pasnia bëhet gati. Tarin. Tarin, po vetë. Jaku po përpiqet aty Davis, po nuk ka shumë aftësi.
me gjithë e mban topin dhe në fund, për një step back, gjuhën e ti e sakt për 2 realizon, ullet e 8 pikë të ri, 37-29, 6 minuta nga përfundim. Shumë të një, Gorea, Ogden, Pelizier për 3, nuk shënon. Ato Strawberry, sakt realizon për 2, përgjurin në rojtës, që ndoshat të një dritar, letë lirë, pra si rasti Pelizier pak më parë. Dhe shumë bërën gati 2 zëvëndësime tek Vlasnia, që është edhe Fastia dhe Lek Ndreje për të futur. Jago është Davis, e ka marrë topën, ja dhe këtesa ti, në kërë gjitarë ka përshinjë për një falë. Falë me sa duket është i Ogden. Ja dhe i momenti, shkolli se si e ka marrë topën Davis, sepse nuk e priste. Dhe në fund kjo dore majtë që e ka mbërthyrë litarin. Jo, pra, ka i qenë shkak për fallin, ndërko, se përket takimit tjetër, kujtojmë që Goga Partizani luet periode e dytë, mbetëm dhe 7 minuta, dhe Goga u dheqë 32-28, pra me vetëm 4 pik u dheqë për balë Partizanit. Shumë interesantë dhe e ndeshje, kujtojmë që dhe para 3 ditës, pra pikërisht të kemë bërë në transmitim tonë, kemë përmëndur dhe pikët rezultate në ndeshjes tjetër që ishte pikë më pikë dhe shumë e fortë Teuta Partizani. Sot është një çift në transmetim dhe her pas herë do t'ju përmend pikët, pra me vetëm 4 pikë udhëheq Goga nga në këtë përballje me Partizanin në shtëpi. Topin e ka Richardson. Jakush Gorea. Ndërkohë edhe një Ogden Strawberry. Nuk e pasin fund tek Pelizier. Shumë i fortë, nuk e ka zotruar dot. Nisë tani. Tarin Jaku dhe përtona i, dhe në fund ka një shtyrë, ka një shtyrë, gjithë dhe ka një shtyrë në tarim, duke pak nëse joj për shtatër shumë me skuadrën, në këto minutat para, e ka patur pak të vështirë, me gjithë dhe ka kuraj, vazhdon që të sulmojt, marë për si për të gjuaj, dhe është një ndim, natyrisht në tabelë, ndërkohë që kemi një ndrim, tem që Gorea pra është ullur, dhe Teuta shkryer dhe njerë me 2 qëndra. Richardson pra shkryer se ishën loj, Ogden pasin për tek Pelizier, për 2 sak, shënon Pelizier një kundërshtim që gjen Teutën me 3 vetë për parë, vetëm një lojtar nga Vlasnia në mbrojtje. 21, 31, plus 10 edhe njerë Teuta. Topin e ka Cooper, shkryer se si e mbërthejmë, 2 lojtar dhe i detyrohet ta pasojë tek Tarin. Ndërkohë që provon pasojë aty poshtë tek Ndrejaj, ka mundësi dhe fal. Hapa me sa duket, protestojnë Lek Ndrejaj dhe trajneri Bilali. Është një episod, shkoni dhe një momentin, tu është episodi, pra është dhënë hapa. Edhe njërë, Strawberry, kalon me njërë të këdukri, vërtet që loja ka marrë tjetër ritëm, është vërtet tensionuar pak edhe në stol nga të dy skuadrët, por edhe në crown tjetër ka me sa duket të njëjtin episod, ka hapa nga Pelizier, i kërkojnë shkaktoj hapat. Kata një kutër. Jaku është Lek Ndreja. Cili të përdojnë bukur pasi për të këfaslia. Dhe në funksionon. Një top që përplasit 3 herë në bitosh dherë sa vendosht të kutër. Komen e ka Dukri. Edhe njerë të kalon të ekstroberi. Qojmë, gjuhet ja. Nuk ka shnuar. Kërko që kundër sunje dhe ka fal nga Dukri. Nga Dukri. Shikën numërin e fallave të ti, shumë dhe Milatovic. Ja dhe, për të ndaluar këndër surmin, është falli dytë pra për Dukri. Ndërkoj që Bilali kërkon në dyretarët i prandë të shfrydzuar pak gjuhet e lira për të tërguar vendosjen në fush. Davis dhe Lek Ndrejaj. Tarine ka shnuar të parën. 21-34. Që nuk ka shruar dhëdhën, kërëtën Ford Dabel nuk ka shruar pasi për të Pelizier. Dhe gjithtarë thot është kosh i regull, sepse është ndërhyrë të tabela, në momentin që topi ka qenë pra mbi kosh, ja shikun edhe një gjithë episodin, e ka gjithë Pelizier nuk e ka shruar, por me sa duket, jo vetëm tabel, për dhe top ka pregu pak Davis, kështu që është cilësuar kosh i vlefshëm, 23-34 të unta në heqe. Katani, Lek Ndrejaj, Paslia, Gjuan, Sak, Paslia,
ndoshta precisamente disa situata tani në fund vllaznis duke shnuar dhe është ulur diferenca 43-36 Strawberry Richardson. Topi për tek Dukri. Ja depërtimi i tij dhe në fund ka shënuar. Ka shënuar Dukri. Një hap i madh, një kërcim i fuqishëm që të dy mbrojtësit pra, edhe Tarina dhe Faslia nuk po e bllokojnë dot as periudhën e parë, as tani. Do të ketë dhe një gjuajtje të lirë 45-36. Ja dhe gjuajtje të lirë. Dhe saktë. Dhe saktë shënon Dukri. Dikush ndoshta ngriti supet kur në ndeshjen e parë unë e kam krahasuar Dukri me Kopesin. Ja që ndoshta nuk bëra parshikim të keq, Dukri është vërtet lojtar i mirë. Lek drejaj, është bllokuar Dukri vetë. Shkon drejt fundit, pasi tek Ogden është bllokuar dhe Ogden por me faull. Me faull dhe do të ketë dy gjuajtje të tjera. 46-36. Shikoni edhe njëherë çfarë ka ndodhur. Ktu është episodi i fallit ndaj Ogden. Në fakt ai kishte mundësi ta shnonte pra përpara dhe zgjodhi rrovëshatën, le të themi kështu, sepse është në garazh dhe nuk donte me dorën e djathtë po ta gjuante me të majtën. Do të ketë një gjuajtje të tjerë. Nuk shënon të dytën. Kështu, 47-36, të uda u heq, lek ndreja ka topin, ecën për parë. Ka për ballë Pelizierin, i cili nuk rrezikon, sepse është ngarkuar me personale, shënon lek ndreja, 47-38, e ka marrë tani Pelizier organizimin. Shikojmë tani mbrojtjen e vllaznisë, e cila ka kaluar në zonë, ja dhe gjuajtja Ogden, nuk ka shënuar, nuk ka shënuar, Ogden nuk është ndoshta në atë shënim, aq të rrjedhshëm, si në finalin e kupës. Atje pati vërtet një shpërtim shumë të mirë, nuk po luan keq, por ndoshta nuk po shkon aq rrjedhshëm. Jakus Davis. Ndërkohë gjyqtari ka parë një vijansore të shkelur nga lojtari i Vllaznisë me gjithë top. Miranović në lojë dhe do të ndrohet. Shikojmë po Strawberry. Ky është ndryshimi i Teutës 47-38, jemi në 2 minutat e fundit të periudhës së dytë dhe pjesës së parë të ndeshjes. Shumë dhe një, Richardson. Si pason të këdukri, kalon dhe njërë të kokden. Nërko shonë të cep, ja gjuajtja e Pelizier për tre, nuk ka shnuar. Tomin da bel, nga dukri, vetë shkon për dy, nuk ka shnuar, por ka dy gjuajtje tjera. Ka dy gjuajtje tjera, është Faslia që ka shkaktuar fallin. Faslia drejt dukris. Dhe është vërshëllyer. Të dy skuadrat kanë plotësuar 5 personal, do të ndrojë një nga lojtarët e Vllaznisë. Ja dhe Dukri që nuk arrin dot në gjyqet e lira. Dhe mbeti pa ndryshuar rezultati 47-38, asnjëherë nuk shënon Dukri. Nga Davis, me Faslia, kalon Tarin, i vjen Davis, i cili futet, ka hapësirë të mirë, gjuan, por nuk shënon. Nuk shënon. Skema ishte interesante, ndërkohë topin e ka Ogden, Jaku depërton vetë. O, me pak kokëforci dhe i gjen lek ndrejajn e ka blokuar. Me pak kokëforci Ogden, sepse kaloi vërtet lojtarin e ti, por duhet priste që do të kishte një dublim, ja dhe njerë blokën nga lek ndrejaj. Topi ka përfunduar jashtë, gjithçka e pasur, nuk ka faull, Cooper ndrohet, vetëm me një 3 pikë sot. Unë besoj ndoshta që nuk është furnizuar siç duhet. Ndërko, Jako është Richardson, pasit e këtë Dukri, aty poshtë, për balë, dy mbrojtësve, nuk ka shnuar. Nisë Tarin. Tarin, që ndoshtë e vënon pak topin, pason në fund të klek në drejaj, në mëndër e fundit, aty poshtë, dhe ka kosh. E një dhe situaci pak në parë, Dukri ka ndërhyrë të topi, kur ka qenë bitë poshtë, dhe 27-20 me vetëm 7 piku dhe ishte uta. Topin e ka Miranović. Richardson. Jaku është Miranović. Po edhe njërë për tek Ogden. Kujtojmë që në sfidën tjetër Goga Partizani, Goga është shkëputur pak 21-28. Dhe është në period të 2-3 minutët e fundit. Në kësa për ka shkruar sërish Dukri, e ka qurë në pysë në të utën 29-20. Kërë ka shëstan. Lek ndreje. Shkonde, pas blokët, pas lisë, putë e lek ndrejë, vetë shkonë,
Ka marrë blok, edhe një faslija për piqet, shënon, shënon faslija. Ndërkohë që ndalon loja për pushim, një pushim që ka kërkuar Teuta 49 për ta shkruar të kosh. Shohim nëse mund të dëgjojmë diçka nga Stoli. Kanë Sulbin, kur Milatovic që të ndërtoi një skem, pra një shumë plot edhe me sekonda të plota për ta shfrytzuar gjithë kohën që kanë dispozicion. Granovic. Do Dukrita Gorea, shpejt tek Ogden. Vazhdon mbrojtja zonale e Vllaznis dhe Gorea ka shkaktuar hapa i takon me një Vllaznis. Shkojnë dalin nga vijan sore, njështë për Vllaznin. 28 sekonda. Tani ka Vllaznia, totalisht gjithë kohën e mundshme për të qenuar. Katarin, pasi tek Lek Ndrejaj. Ai po luan 1-1 me Pelizier. Vjen që gjuajtje e Tarin jo e sakt. Ogden Pelizier mund ta luanin më mirë Vllaznia të sulm se të kishin shumë kohë. Ogden, ja dhe gjuajtje për 3. Nuk shënon. Me shpejtësi tani nisët Lek Ndrejaj, Shestani. Depërtonaj në fund të tabelës sakt. Arin shënoi. Dhe Jaku vjen një top përpara për Dukri. Nuk shënon asaj. Nuk shënon 11 sekonda. 49-44 plus 5 është Teuta. 7 sekonda. Nga kjo pjesë e parë ndeshjes. Shestani dhe faul. Faul do të ketë gjuhën e tjera. 3 sekonda në kronometër. Ndërkohë Milatovic i cili po proteston, ja shikoni edhe një momentin e Pelizierit që ka vënë duar Shestanit. Proteston Milatovic tek gjyqtari. Tre falla Pelizier dhe është ngarkuar shumë. Kam përshtypjen se ai është nxituar, duhet kishte kontrolluar kohën se nuk kishte nevojë për këtë faull në 3 sekonda që mbeteshin. Shikojmë tani Shestani dhe gjuajtjen e dytë, i cili i kthej dhe kontrollon 24 sekondshin, pra kohën sa mbetet në fund 3 sekonda. Kuaj shënon dhe Vllaznia ka marrë një pushim. Ka marrë një pushim për këto 3 sekonda për natyrisht për të vendosur besoj skuadrën Bilali në pressing. Plus 3, 49-46, nga një avantazh me 2 shifra skuadra e Teutës tani është vetëm me 3 pikë. 49-46, 3 sekonda lojë. Një episod ndoshta në periudhën e dytë nga Stoli i Teutës është kërkuar të largohet kamera që është poshtë, diçka që është e pakuptimt sepse stafi dhe kamerën ka qenë atje prej shumë vitesh. Sidoqoftë, le të kalojmë tek loja. Kapriçet e herbasershme të njerëzve ne i kemi mësuar dhe kemi kuptuar tani, por ne të vazhdojmë punën tonë. Jaku është Cooper për 3 sakt. Vllaznia arrin qënoj me Cooperin duke barazuar lojën. 49-49, tregon forcë, tregon karakter. Skuadra shkodrane nis mirë periudhën e tretë. Shohim tani Dukri. Jaku është Miranović, gjuajtja për 3 nuk ka shnuar. Ndërkohë që e ka nisur Teuta pa Pelizier sepse është ngarkuar me 3 personale dhe natyrisht që e ndëshkon shumë për pjesën e mbetur të ndeshjes. Topin ka marrë tani Shestani. Edhe njërë Tarin. Shohim Tarin. Ka dhe pak sekonda, ja ku gjuan vetë. Nuk ka shnuar. Vllaznia mund të kalojë në avantazh. Ndërkohë Strawberry shpejt pasi për tek Richardson. Dhe duket ka përshëndetur gjyqtari për një mbajtje nga duart sot. Nga krau shtëdran kanë kërkuar për xhem, pra për top diskutueshëm, nëse mundi kanë patur duart të dytë tek topi lojtar, por me sa duket ka qenë faull. Ky i takon Teutës 20 sekonda ka kërcuar tyre. Topin e ka Miranović. Jaku është Richardson. Kalon dhe njërë tek Strawberry. Dhe po vjen gjuajtja.
Paul, Paul, nëse bëjtë të... Shukojnë Paul i një shtyrë aty në tabel, provizotuar në tabel nga Lek Drejaj. Ja shukojnë edhe një momentin, tu është ndoshta në kërcime sipër pra nga Richardson. Ka marrë tani, Shestani. Kalon edhe një tek Tarin. Në po faul, faul nga Dukri. Ka mbushimi duhet jetë e treta dhe për Dukri. Po e treta është nga ana e Dukri, që do thotë vetë dy ka dhe ai ashtu si Pelizier. Lek Ndre. Po ne ka marrë Shestan. Lek Ndre kalon shpejt në crown tjetër. Ndërkohë që del Cooper. Cooper ka përballë Miranović. Dhe për të ndalon bukur gjuan për dy sakt. Vllaznia kalon avantazh. Për herë të parë në ndeshje kalon avantazh 51-49. Marr tani Miranović. Shon Richardson. Jakush Dukri. Nuk ka shumë hapësirë. Zona vërtet që i ka hapur, po bën atë udhës. Ndërkohë Strawberry nuk shënon për 3. Nuk shënon për 3 dhe Tauta tani me këtë mbrojtje të Vllaznis ka nevojë për 3 pikësha që nuk po i gjen. Dhe kështu Miljatović mendon tani për të bërë një ndryshim, por e ka vjetër topin Dukri. Shohim topin para pasi joi mirë. Gjithar ka parë një top me këmbë i devijuar nga Lek Ndre me këmbë. Dhe i takon vjen Teutës dhe do të kemi një zëvendësim, do të ulet Miranović dhe do të futet Pelizier. Kjo sepse është kjo situatë që përmenda me mbrojtjen zonale. Të Vllaznisit duhen 3 pikësha, do Pelizier është tani një gjuajtës i spikator. Shikojmë tani topin do të vijë avjansore. Jo. Është Në se duke një ndërim moment e fundit, i takon Vllaznis. I takon Vllaznis këtë top. I takon Vllaznis pra një top që ka është përplasur në përkëmbët e lojtarëve. Lojtari në fund ka vendosur, në se duket prekja e parë, dhe vijuar ka qenë nga lojtarët e të udhës, i takon Vllaznis. Të martën edhe një Shestani. Ja u kalon me njerë të kundaj, si rëgjuan për tre. Nuk shënon. Nuk shënon, nuk duhet ndoshta të shpërdoroj këtë sulmin Vllaznia, tani që ka marrë avantazhin. Sidoqoftë, ka marrë organizimi Strawberry. Ja dhe Richardson. Shohen. Po të shkonte ka Ogden. Ogden i cili nisi pasi tek Dukri në fund gjuan. Nuk ka arritur të shënojë. Po që ka një të dalë jashtë në fund. Dukri është rëzuar aty mes mbrojtjes. Por pa fall. Në kohë që në momentin kur Ogden është nisur aty, për atë besoj Bilali kërkon. Ja dhe një rasti i Dukris. Dhe jashtë pra ka ndodhë, topi ka dalë jashtë pra dhe i takon Vllaznisë. Bilali ka kërkuar për hapa, për nisjen e Ogdenit. Si dhe qofte, ka tani Shestani. E kështë dhe një hundalë. Petani, të këtarin, gjuajtja, nuk ka shumër, tomin të abel. Marë Ogden, kalon dhe një, Pelizier. Strawberry, pasi, të Pelizier, ja ku gjuën për tre. Nuk ka shumër, aty poshtë, Fort, Richardson, gjuën dhe ka shumër. Ka barzuar lojen e ka dhe një gjuajt e gjirë. Shkojmë edhe njerë duelin aty në tabelë, shumë i fort. Richardson del fitues në këtë duel ajër. Ndërkohë ka dhe një duel ajër, cilin e shënon dhe Teuta kalon avantazh me një pikë, 52-51. Ndërkohë që përsa i përket takimit mes Goga dhe Partizani, edhe pse pati një fillim të mirë në periudhën e dytë, skuadra e Partizanit, ku diferenca ishte me vetëm 4 pikë, më tej Goga u shkëput, deri në 15 pikë dhe momentalisht kujtojmë që Goga është në avantazh 61-47 dhe janë në mesin e periudhës së tretë. 61-47 Goga në peshë. Ndërkohë Jaku është Richardson, ndërkohë 52-53, pra Vllaznia u vesh me një pikë. Dhe ka marrë Richardson dhe falli, dhe falli poshtë. Shkojmë tani, gjuajt e lira të Bilal Richardson. Ishta në një fillim periudhë të tretë ku mbrojtja Vllaznis po fokusohet shumë tek Dukri. Kjo po jep pak hapësira Richardson që të gjuajt ketë mundësia dy poshtë dhe në pak nuk po zgënjen. Është me plus një Teuta, 54-53.
Martin Shastani. Se está nesse passo da Kundai, no meio está Tarin. Kundai. Vem jogada Tarin, sac, segundo na fundo, sac. Realizou ainda o segundo na fundo do sul. Nga americanët, ata i ka shkaktuar më shumë, shumë e çuditshme. Davis, Tarin e tjerë. A vjen Richardson. Në kohë vazhdo më bëjtë, ka parë një përplasje aty, trup për trup. Paul do të nis kam përshtypjen nga vjansore i takon të udës me 14 sekonda në sulm është Ogden që do e marri topin sot duket ka një pas dite pak vështirë për të shënuar Ogden Jaku Strawberry Dukri dhe vërton në fund do të pasoj e ka rimarrë njërë topin e ka Strawberry shpejt pasin tek peri zjeri që i futën nga bia fundore më në fund gjuën ka Paul Këtë dy gjëtë tjera Vizjerë që në këtë mbretës onarit Vlaznis endë nuk ka marrë për siber që të gjuaj për tre Të dy skuadrët për ngarkojnë me personale Tëm që Vlaznia e që tani ka pjotësuar 5 personalit në këtë period Pra ka futu në bonus kundështarin Dërse të uda vetëm 2 falla Në këtë period Topin e ka Perizier që shënon gjuaj të tjera Duke quar tani 57-55, Fastlia do të futet në lojë për Vllaznin, Hundal do të ndrojë 58-55, pra plus 3 Teuta. Ka Shestan. Shëndohet nga Strawberry. Këllon dhe njërë tek, Cooper. Jakush, të mire, lekë ndrejë, cilë futet me zyre tarve, shtërë ka pra një faul. Duke dhe është Richardson, që ka shkërtuar faulin. Falli treti Richardson edhe i rezikon janë tre lojtarë tek Teuta me tre personale nuko të vinjës tani nga vijansore shonë, Shestan pasit e kvaslija, që kërisen kërë traktorë për nuk shënon e lëdhë njërë të këtarin, gjuën të arin për tre o sak për dy të gjitarës e që ka shkiru vijen dhe është me një pik diferenca 58-57 të mre ka Strawberry këllon dhe njërë të këdukri edhe njërë Ogden pasja të e në cep gjuajt e që vonon për tre po e me perizje për sipër dhe ka fal ka tre gjuajt e tjera fal pas gjuajt e stot gjyqtari Cooper i tërgoj gjyqtari që ka patur ndoshta një këm të perizjer të spostuar që e ka detyruar rëzimin e Cooper ja dhe njërë të ashojnë Tu është pra falli pas gjuajtjes, jo në gjuajtje dhe ka dhënë tre gjuajtje të lira gjyqtari Perizjeri do të ke gjuajtje të lira, por kërkohet një ndryshim në kronometer Ja pra të ndërruar miq Ja pra të ndërruar miq është një moment ku Bilari ka protestuar në tavrinë e gjyqtarisë për sekondat për një diferencë për 16 sekonda është ka kërkuar një sistemim në kronometrin e përqitëshëm të periodës e tretë pra në tej ka dhe një moment nervozizmi me një tifoz, personaj ku tani dëtyrohet dëtyrohen edhe forcat e rendit nëse duket me shumën si besoj të largohen janë pikër të tjetët dy oficerit e policis pra që
mendohet ta largojnë. Sidoqoftë, nervozizmi pra metra një, 61-57. Ja ndërkohë Tarini i cili gjuan për tre. Nuk ka shtuar. Po për nga marrë Ogden. Ndërkohë Jakub jenë. Gjuajtja Pelizier për tre. Pelizier. Sakt, sakt. 64-57. Me plus 7 në këto momentet e Uta. Katëri, Qestani. Dhe bëjt gati Davis të në lojë. Tarini. E vinjerë të Qestani. Qestani si li futën në zonë. Jakub ndalon dhe gjuan për 2. Sakt, Qestani. Edhe ai shënon. Në banë në loj, Vlasdin, në banë në ritëm, janë vetëm 5 pikë diferencë. Shpetë tani të këperizje, shpetë pasën të Ogden. Ogden i cilë vëllet në zonë, pasën cilën ditër të Stroberi, që merë përsi për 3, gjuha Sak. Sak dhe Stroberi janë gjithë të biqa rjesh, po thotë në formë njëre zonale, ndoshta, deri diku, ja kanë gjetur zidin, por shumë shpetë lek dreje, shumë shpetë ka shnuar me këtë depërtim. Realizona i për 2, diferenca është me 6 pikë. Mardani, dhe njerë, Stroberi. Ka më qërgullohet, Ogden. Topi dhe në set, kërë së si dele dhe njerë jashtë, Ogden. Gjenë Stroberi, në cili tenton për 3, Stroberi. Por nuk është shkullohet, në top që po fundon pas tabele dhe ka përfundon jashtë. I takon edhe njerë Vlasnis, ndërko Davis do të ndroj Cooperin. Shohën të rritë. Vlasdin me Davis ndoshta pak më të shpejt, duhet që të luajnë shpejt, duhet që të rikuperojnë këto pikë, nuk janë shumë, si do të shohë, janë vetëm 6 pikë. Dhe kohë ka shumë, sepse jemi ende në periudhën e tretë. Këto ne ka lek drejt. Pasi te Faslia në fundaj nuk shënon, nuk shënon. E merr Ogden. Shpejt nisë. Pasi tek Stroberi. Kalon edhe një herë tek Pelizier. Pelizier me një herë tek Ogden. Futet ai, e ka humbur ekuilibrin ndërkohë që pasohet Stroberi që futet në zonë, ndërkohë ja dhe Ogden që gjuan për 3. 3-3 pikë arrest të Ota. Me 3 personazhe të ndryshëm. Shkëputet me 9.70-61. Edhe një Davis. Kalon tani tek Tarin. Jakob vjen gjuajtë për 3. Po saktë edhe Tarin. Sakt, sakt edhe Tarin përgjigjet. Po për 3 pikë. Ullet diferenca në 6 pikë tani, 70-64. Këto bre ka Stroberi. Edhe një Richardson. Dupri, Ogden, ja dhe Gjole për 3. Oh! 4-3 pikë arrjesht të Uta. 4-3 pikë arrjesht të Uta. Dhe shkore plus 9. 73-64. Davis. Tarin. Ja këtë për tonaj. Në fund gjuan, ka faul. Ka faul një Richardson. Dhe aji rezikon sepse ka 4 personale personale Richardson. Ndërkohë që është ndruar Qestani tek Vllaznia. Thot Bilali. Shënon Tarin. Nuk shënon të dytën. 73-65. Të udhën avantaj, të udhën e ka Ogden. Edhe njërë të Gorea, të Stroberi. Shpeta një të Dukri. Ja dhe njërë, Pelizier, Gorea, që këndimi që shpet, Stroberi. Kudën zonaj. O, pasë të shumë bukur. Në bukur to kazi. Që ishte një moment të Stroberi ishte në bërkyrë nga tre mbrojtës Vlasnis dhe i gjithi një cep për shpasuar. Ja ndërkohë edhe kamerë që shkon tek Bilali, sepse vazhdon t'i një flasë të tipe për mbrojtje, për këto gabime në mbrojtje, që nuk po i korrigjojnë. Ndërkohë që Dukri... ka shënuar një nga dy. 74-65. Edhe jemi 9 pikë diferencë. Sonda, Tarin. Bukur zhytja! Bukur zhytja e Tarin, çfarë fitime ka bërë, kanë gjithë totalisht, jashtë lojë mbrojtjen, ja ka shkuar, ullet e 7.74 me 67, vazhdojnë zonaja e Vlasnis. Nëko Ogden, Gorea, Jakub Stroberi, pasja tje, kraun tjetër, o, bukur qërkullimi, vjen të gjithë për tre, nuk ka shkuar, për tje, topin të abejt që duhet e pat tjetër të amendë të Vlasnia nuk e kanë marrë do, dhe Jakub Stroberi cili të tonë të rinë për 3, nuk ka shkuar,
Në fund, Ogden, Gjuan, Asaj nuk shënon, Perizier, për dytë, për gabimi i Vlasnia në tabel, 4 herë nuk e ka zotruar do të topin. Nërko Davis, niset, në shpetësht, për nuk shënon, Goreja ka marrë, 76-67, ka marrë të një Strawberry, 20 sekonda, nga përfundimi se periode 3, që që nuk zitohet aji. Këto të tipe pra që të djegin sekondet, mba të topin, 12 sekondet tani, Ogden e qarkullojnë, 7 sekonda, Jakub vjen gjuajt e Strawberry sak për dy realizon me shpejti do të nxitohet tani Cooper. Shpejt Cooper sepse nuk ka kohë 1 sekond dhe nuk ka kohë përfundon, por edhe koshi nuk e ka shnuar. Edhe ai shpejt në fakt ka bërë të pamundur dhe ai në pak 3-4 sekonda e ka bërë nga koshi në kosh me vrapime top, ka gjuajt por nuk ka shumë gjë dhe koha përfundoi. Pra kështu është mbyllur me ato 4-3 pikësha rresht. Krijoi shkëputjen. Pasi Vllaznia bëri një fillim të mirë në periudhën e tretë, duke ulur diferencën. Ja dëgjojmë historinë e Vllaznisë. Si ta kemi dëgjuar diçka nga histori e Vllaznisë? Trajnerin Bilari që i në fillim pra pa hyrë tek pjesa e taktikës, por tek ajo çfarë i tha në fillim lojtarëve të tij, duke thënë që duhet vraponi. Është e vështirë, por duhet vraponi sepse mbetën 10 minuta. Dhe diferenca nuk është e madhe, është me 9 pikra, ja në loja absolutisht Vllaznia. Këtë preka Strawberry. Qikojmë tani, mbrojta ka kaluar 1-1 e Vllaznisë. Gjuajtja nuk ka shkuar, këtë preka marrë Faslia dhe niset Cooper. Por pasi Cooper, e pa falçme. E ka vjedhur Strawberry. Dhe ka shnuar duke quar 80-67. Ka marrë tani, dhe njerë Davis. Ka dalë topi jashtë, nuk e ka arritur dot deri në fund. Pra Ogden që ta interceptonte. Pra 80-67 plus 13 në këto momente. Pra një korrigjim sepse nisi 78-67, pra plus 11, tani plus 13. Këto pra ka lek në drejë. Ja ku të përton. Nuk e që ka vjedhur, edhe njërë topi në dukri. Për para, Ogden veç kon. Oh, shirtë, në majtën! E Ogden, plus 15 të uta. Qfar kundë sull një ky, një vjedhje dukris, një pasi shpet, dhe ja një bardh që fluturon, ja zhytja me të ma... Ndërko që kujtojmë në sfidën tjetër pra që e përmënda, është në këto momente Goga Partizani 75-58. Thellë, 82-67, kanë shnuar me njerë në fillimin e kësa periode lëtarët e të udës dhe shumë ndryshë nga jo në ndeshje e parë qiden e kemi ndjekur. Pra këtu dhe kemi transmituar pra në shkurt, pasë kujtëm që të uta shkojnë atë ndeshje nëse kujtohet 20 pik avantaj, që në pjesë në parë dhe më pas të uta, në pas Vllaznia e theu pak në pak e uli diferencen dhe fitoj me pak pikë në fund. Por në këtë takim është pak më ndryshe sepse ka ardhur avantazhi duke u rritur. Në po fall teknik me sa duket, fall teknik trajneri Vllaznisë Bilal. Ka marrë fall teknik. Marrë për fall teknik. Ja pra ndërruar miq, është një ndeshje në fakt pritë që të kishte tension, të kishte nervozizëm, ka shumë garë, ka shumë por dhe protesta, edhe nervozizëm ka marrë fall teknik, pra kujtojmë trajneri Vllaznisë Afrim Bilali për protesta ndaj gjyqtarit.
Dhe ndërkohë po profeson edhe në tavrinë gjyqtarisë, por tani jemi tek gjuhët e lira të Vllaznisë ku hundal është jadhën e gjuhët e dytë, cilën nuk e ka shënuar, 83-67. Ogden. Pjesë përpara Ogden. Jakub vjen Perizieri si gjuan për 3. Dhe ka shënuar Perizieri. 86-67, vërtet që një shkëputje e tillë Teutës në 1 minutë gjysëm, vërtet që nuk e prisnin. Parciali shpejt këtyre, Robert, pasi, Dukri, vetë shkon, dhe nuk ka shënuar. Nuk koordinohet dhe dajnë së duket, por ja vjedhja e Ogden, i cili gjuan për 3, asaj nuk ka shënuar. Dukri ka marrë nga bej, poshtë është gjuan, sakt realizon Dukri, dhe ka kaluar tani 88-67, një avantazh shumë i thellë ky. 2 minuta kanë kaluar nga kjo periudhë katërt dhe është krijuar një avantazh. Oh, shpam, Ogden! Ka fluturuar Ogden me një alley-oop 90-67. Në kontarin përpiqet, nuk e shkruar. Ja dhe në rastin e dytë gjuan. Po tani shënon 90-69. Shikoni çfarë ka bërë pak më parë Ogden e pabesueshme në zhytën e dinarit në këtë alley-oop me një pas të Perizierit. Vërtet lojë e bukur. Vërtet. Me sa duket nuk është akorduar pushimi, pra gjyqtari i drejtohet të dy stolave. Topi takon edhe njërë të Teutës, janë bërë zëvendësime tek Vllaznia, ka hyrë Martin e lyrë, ka hyrë Bekteshin e lyrë, ka hyrë Rakaj po ashtu, dhe tre ndrime. Janë kryer, por dhe Davis është kryer, pra dhe vazhdojnë dhe Vastria. Ndërko, e Martin i Gorea, Jako është Perizier, që gjuan për dy, sakt, 92-69, pra ajo që është pa tjetër e çuditshme në këtë fillim periudhë të katërt, sepse janë shumë pak, janë 2 minuta, janë 3 minuta tani të luetura në këtë periudhë të katërt. Dhe Teuta bëri një parcial që çuditërisht kaloi mbi 20 pikë në shumë pak kohë, Shumë dalë, Paslia. Gjuanaj nuk ka shënuar. Por besoj nuk është vetëm të këto 2-3 minuta të periudhës së katërt, sepse mendoj që ato 4-3 fiqarrish të Teutës në fundin e periudhës së tretë, ato ndikuan shumë. Jaku është Goreja për 3, nuk ka shënuar, po në tabelë e ka marrë Martin që niset. Shon tani Davis, nuk ka faul, nuk ka Strawberry, në fund vetë shkon, dhe ka shënuar, në 94-69, 6 minuta mbeten nga periudha e katërt. Pra përpara kupës e kemi parë Teutën në vështirësi në ndeshje me Gogën. Mirë po duket totalisht e ndryshuar gjatë kupës dhe tani pra në kampionat. 94-72, topin e ka Dukri, i cili prodhon të vërtoj. Nuk ka shënuar. E ka marrë tani Bekteş, cili ndalon pasin poshtë Rakaj. Rakaj i cili gjuan për dy, nuk ka shënuar. Marr Dukri. Shpejt pasi tek Ogden. Vetë shkon. Ogden, dhe ja, kjo është shtyrë ndaj tij. Ka një faull. Është faulli i Bekteshit, do të ketë gjuajt e lira për Ogden. Edhe faulli, pra, një faull taktik. Normalisht ndërkohë që Davis që duket ashtu i irrituar, nuk e kam i gjytarë dhe kam i lëtarë dhe ti dhe i thot të tive që duhet të mbrojmë disa e pra e përsërit. Ndërkohë që gati për të futur tek Teutë tani është edhe Gjonaj, i cili kthehet pas i periudhës vështirë. Ne kemë përmendur një lëtarë shumë i mirë, a i është lëtarë produkti kampionatit tonë dhe është një lëtarë dhe për shumë vite ekipit kombëtar, por një nga sportistët cilët kaluan Covidin ndoshta pak vështirë dhe pak e rrallë, por ja që një Covid që u shpërnda edhe në trupat stërvitur, në trupat fort, kështu që ai është rikthyer tani në parket
dhe është mirë që ai është kthyer. I ka dhënë trajneri sot disa minuta, 5 minuta pra për të luajtur tani në fund periudhës katërt. Është një forcë në tepër, padyshim për Teodën kur të jetë në kondicionin më të mirë, sepse ende nuk e ka gjetur kondicionin. Shohim tani Tobita Karakaj, Jakub vjen gjuajtja. Nuk ka shnuar, Karakaj i ziri futet. Aty poshtë nuk shënon, nuk shënon. Shikojmë tani ka Strawberry. Ri Perizier, nuk nxitohen lojtarët e Teutës. Kobi në qëtë tek Strawberry. Jakub luan një me një, derisa në fund pason tek Dukri. Ja kthen dhe njerë Strawberry, a i nuk shënon, i shpejt është në devërtimin e ti. Po janë tjetër gabim. Në pasim Dukri që ka dalë jashtë me gjithë topin dhe në një gabim të tillë në pasim Vllaznia e nisi periudhën e katërt nëse kujtohet gabimi i Cooperit. Sepse nga i gabim, të u të shkojmë njërë 13 pikë, u shnua dhe më pas, shkojmë një 16 dhe se kujtohet, sepse erdi 3 pikëshi, dhe aty nisi parciali i të udhës dhe shkëpu dhe tyre që shkojmë pasaj bi 20 pikë dhe ku janë endës, sepse rezultati është 95-72. Ndërko, Bekteshi ka shnuar, plus 3, me 20 pikë dhe që të u të 95-75, të preka Dukri. Ja dhe njërë, Strawberry. Shohen tani, Strawberry, tiri, kalion nga kërë i djatë. O, pasi. Dhe ka daljash, nuk janë kuptuar me njëri tjetërit. Dhe kështu Teuta me këtë rezultat, pra gjithmonë nëse ruan dhe në fund, mbet edhe 4 minuta e 20 sekonda. Nëse ruan këtë rezultat dhe nëse fiton pra këtë ndeshje, Teuta merë vëndin e 2 dhe i shkëputet Vllaznis me një fitore më tepër. Që do të thotë me shumë mundësipra do të mbajt deri në fund këtë pozicion. Po pasin aje. Po ka një shtyrë aty tek Dukri, i cili në fakt ai nis ndoshta për një zhytje. Martin ishte aty që ndërhyri dhe kryetari ka akorduar faul që do të nis nga via fundore, pra nga via fundore. Ndërkohë që me sa duket Goga po shkon drejt kësaj fitore me Partizanin 95-76. Një fitore për Gogën që vjen pikërisht sot në ditën kur dhe trajneri tyre pra është larguar. Na një kundërshtari jo të lehtë si Partizani, do të kemi mundësi në mesjavë ta shohim Partizanin në ndeshje me Vllaznin. Janë ndeshjet e fundit dhe luhet pra të mërkurë dhe të shtunë deri në datën 19 maj. Të mërkurën pra kjo do të jetë sfida që do të transmetohet. Ndërkohë pastia, 3 minuta 40 sekonda nga fund. Jaku është Rakaj. Pasin. Koqi që gjyqtari ka parë një faull aty në lojën pa top tek Faslia. Dukri i cili ndrohet mes durdhëkitjesh, bjerë që është futur në lojë për Teutën. 3 minuta 36 sekonda nga fundi, pra edhe Teuta tani po bën zëvendësimet duke nga Vllaznia. Ka marrë Martin. Ka tani Bekteş. Rakaj. Rakaj gjiri këtë gjua. Do të nuk shënon, ka marrë Strawberry. Edhe një, Birçe. Shkon, Strawberry. Kalonaj. Në fund vetë shkon. Shumë elegant i shpejt. Në fund e kalon mbrojtjen vetë 97-75, 3 minuta. Ai Teuta po aktivizon edhe lojtarët e tjerë të stolit, bëhet gati proj për të futur në lojë. Ja ndrimet edhe fund dal, po bëhet gati për të në lojë tek Vllaznia. Do të dal Faslia. Ullet Strawberry dhe ai me zhurë tërkidjes. Kaluet e mirë sot. Vendimtar me ato 3 pikshat në periudhën e tretë. Ndërko, ja dhe gjuhet janë kraun tjetër. Nuk shënon Davis. Ndërko, topi ka dalë jashtë, pa Rakaj. Në gjithë topi ka dalë jashtë. 97-75. Më pak se 3 minuta ka hyrë proj në vendë Strawberry. Ka marë Perizier.
Martin ka ndërhyrë, duke ka dalë jashtë. Edhe një punë asore me 16 sekonda nga Tyson për Teutën. Martin Perizier. Do shkojnë Vuga dy tek Troj që i tentojnë, gjurën, nuk shënojnë. E ka marrë Hundal. Nisë Davis. Davis, e do të gërakaj. Ja dhe gjurët e ti nuk ka shnuar. Do Troj. Nuk të zitohet. Shonden. Troj. Sondek, Perizier. Dhe Bertonaj. Në fund shkon çfarë do të shënoj, shumë e vështirë patjetër dhe nuk e shënon dot. Martin Davis. Ja ku shkon në fund Davis. Nuk ja del, nisi tani Proj. Proj që kalon mes dy vetëve, pasin në jetë tek Ogden. Nuk e të vlasnije që aktivizon tani lojtarët të rinj, mend se të bëhet gati. Ja Proj, duke ka shnuar. Ka shnuar Proj e ka dhe një gjuhet e tjerë. Shikoni një herë kalimin e tij bukur. Sepse janë dy mbrojtës që i afrohen, i kalon të dy njëri pas tjetrit dhe në fund shënon djalë i ri që Miladović ndihet për këtë aftësi të tij si trajner që jep besim lojtarëve të rinj. Nuk ka shkuar gjuhën e lirë, 1 minutë 37 sekonda tek Vllaznia, kujtojmë është aktivizuar Memçaj. Pra dhaj një lojtar i ri dhe natyrisht Vllaznia ka disa djem të rinj. Shkodran talentuar. Shojmë Martin Hundal. Elon tani. Edhe jetë Memçaj. Provon të vërtoj. Pasin të Bekteshi. Që gjuën për tre. Nuk shënon. Tomi të avel nga Gjona. Niset Perizier. Po që Tomi nuk shkon do të tek Birqe. Hundal e ka interceptuar. Tomi në ka Rakaj. Pasin edhe një Memçaj, Rakaj, ja dhe gjuetja, dhe ka shumë Rakaj, Redi Rakaj. 99-77. 1 minut lojë, 1 minut drejtë përfundimin, ndërko me njerë do t'jem poshtë në paket. Në marrë një fjallë nga protagonistët. Ja, kështë Perizier, e, Gjonaj e ka shumë, Gjonaj. 127. Vjen mirë që Gjona i është në parket dhe kthehet luaj. Jakush Martin. Topin e ka Proj. Shohen Proj, cili po i bën me shenë Perizier të kalojë të cepin tjetër. Në kohë që në fund. Kështë edhe në gjyqtari, ka një faull. Traj Goga ka përfunduar, Goga ka fituar këtë ndeshje 95-76. Shohim dhe gjuetët e lira. Pra, mbetet rezultati i njëjt. Ndërkohë që Memçaj ka marrë topin vetëm për të kaluar mesin e fushës dhe takohen dy trajnerët. Takohen dy trajnerët me shumë fair play me njëri tjetrin. Një fitore kjo e Teutës me të shifër, pra me këtë rezultat 117-77, një fitore thellë e cila padyshim që erdhi ndoshta në 10 minutat e fundit një shpërthim periudhën e katërt dhe u krijua pra ky avantazh, kjo diferencë me mbi 20 pikë që Teuta administroi deri në sekondat e fundit. Mos u largoni miq, pas pak vetëm çështje sekondash do të jem parket në intervistat e post ndeshjes. Ai ka bënë intervistë të tanjulla për grupin. Okej, avancoj.